Hirësi Mitropoliti i Korçës, i nderuar zoti rektor, i nderuar zoti administrator, të nderuar personel akademik dhe administrativ, të dashur të ftuar e të dashur student. Zemra jonë sot bashkohet me gëzimin tuaj, duke parë frytet e mundimeve tuaja të piqen. Arsimimi vërtet nuk pasurohet vetëm me informacione, por gjithashtu nevojitet të ndriçohet mendja e të kultivohet një jetë shpirtërore. Për këtë arsye, kolegji jonë me emrin Logos mban njëkohësisht edhe këtë kuptim të thellë. Në shkrimin e shenjtë, drita dhe njohuria ecin gjithmonë së bashku, që nga çasti i parë i krijesës u bëftë drita, deri te fjalët e Jesuit, unë jam drita e botës, drita është simboli së vërtetës dhe jetës. Ku ka drita aty ka kuptim, ku ka njohuri aty shkëlqen e vërteta, me dritën poshtet errësira, jo me dhunë, po me praninë e saj të qetë. Kështu dhe njohuria nuk lufton pa dijen me agresivitet, por e shpërbën atë me fuqinë e së vërtetës. Ashtu si një qiri që ndes qirit e tjerë, nuk e humb flakën e vet, kështu dhe njohuria që ndahet me të tjerët nuk paksohet, përkundrazi shumohet. Përpiquni ta ndani çdo njohuri bashkë me të tjerët. Vetëm kështu dhuratat tuaja do të bëhen dritë për ju dhe për ata të tjerët. Bijtë e mi, njohuria vetëm nuk mjafton. Dikush mund të di shumë e të mbetet në errësirën e zemrës. Kur isha i ri, në vitet e vështira që po kalonte i vendi ynë, më ra rastisht në dorë u ngjilli. Kur e lexova, kuptova se urtësia e vërtet nuk është thjesht informacion, është ndryshimi i zemrës, është njohuria që shoqërohet me dashuri, me pulsi, me dëshirën për të dhënë. Në arsimimin tuaj keni fituar njohuri të vlefshme, që do t'ju ndihmojnë në rrugëtimin e jetës suaj. Por njohuria pa dashuri mund të kthehet në egoizëm, ndërsa me dashuri bëhet dhuratë dhënie. Për këtë arsye, apostulli i shenjtë Pavli thotë, njohuria e bën njeriu arrogant, kurse dashuria e ndërton atë. Sepse vetëm dashuria është ajo që shndërron njohurinë në urtësi, dhe vetëm urtësia do t'i jap jetës dhe qenies suaj dimensionin e plotë. Mos harroni kurse nuk ecim vetëm. Njeriu është një qenie komunitare, ku çdo person ka përgjegjësi, jo vetëm për veten, por edhe për të tjerë rrotull tij. Jemi pjesë e një mozaiku të madh, ku çdo gur, çdo ngjyrë, çdo njeri ka vendin e tij dhe dhënin e tij. Asnjë mozaik nuk është i bukur me një gur të vetëm. Bukuria e tij është në harmoninë e të gjithë copave së bashku. Kështu dhe në shoqëri, në kish, në jetë, nga ndarjet dhe mosmarrveshjet të gjithë jemi të humbur. Nga uniteti dhe dashuria të gjithë fitojmë. Çfarëdo që të bëni në jetën tuaj, ta bëni me dashuri. Falënderim dhe mirënjohje për Perëndin, për vendin ku keni lindur dhe jeni rritur, për prindrit që me sakrificë ju rritën dhe ju arsimuan, për mësuesit tuaj, për të afërmit dhe për çdo gjë të mirë. Sepse dashuria është ajo forcë që bashkon, që ndriçon, që jep kuptim çdo njohurie. Është ajo që motivon çdo sakrificë. Sakrificat mund të duken të vështira, por janë ato që sjellin një gëzim në jetë. Një jetë pa gëzim është një jetë e gjymtuar. Dhe gëzimi gjendet atje ku është dashuria, sakrifica dhe falënderimi. Nuk ka gëzim atje ku është e keqja, thot profeti Isaia. Mbani gjallë entuziazmin tuaj, etjen për përparim, gëzimin e krijimit. Pa entuziazëm, njohuria bëhet e mërzitshme. Pa dëshirën për përmirësim të vazhdueshëm, mbetemi në vend dhe nuk përparojmë. Pa gëzimin e krijimit, humbim kuptimin e mundimit tonë. Vetëm kështu arsimimi juaj do të shndërrohet në bekim për ju, për familjet tuaja dhe për vendin tonë. Gjithashtu, do doja t'ju jep një dhe dy këshilla me dashuri që unë mendoj se janë të vlefshme, që të mbushin jetën tuaj me paqe dhe me gëzim, e t'ju mbrojnë nga shumë rreziqe që do të hasni në jetën tuaj. Së pari, keni kujdes nga kultura e ankimit, që ka mbërthyer shoqërinë tonë sot në botën. Kjo është një kulturë shkatërruese që gërryn vizionin e vërtet dhe krijon një botë dhe gjendje të qenies ku nuk mund ta ndjejmë praninë e Zotit dhe nuk mund ta ndjejmë as gëzimin. Një prani e vërtet
është ajo që sjell siguri dhe gëzim. Fatkeqësisht, kjo kulturë ka pushtuar gjithçka. Aq shumë sa që nëse dikush nuk ankohet, njerëzit mendojnë se diçka nuk shkon mirë me të. Ankimi është bërë një gjë e natyrshme dhe nuk e shohim më dëmin e madh shpirtëror që e shoqëron atë. Kjo kulturë është vdekje prurse. Ajo ndryshon vizionin e vërtet, shkatërron unitetin shpirtëror dhe rrëson mendjen. Vetëm mirënjohja në shpirt e pastron mendjen, largon ankthin ekzistencial dhe hap një vizion më të qartë të botës. Falënderimi është shenjë e besimit dhe njohurisë së vërtetë. Së dyti, ruajini lirinë e vërtetë. Meqense ajo është diçka bazike për njeriu, është gjithmonë e rëndësishme një kuptim i drejtë i saj, i rolit të saj në jetën tonë. Dinjiteti njerëzor ngrihet pikërisht mbi lirinë e tij. Të gjitha arritjet më të larta njerëzore janë bërë nga mirë ushtrimi i lirisë. Nga keq ushtrimi i saj, tragjikisht, janë bërë dhe fatkeqësitë më të mëdha të njerëzimit. Ajo është në themel të qenies njerëzore dhe ushtrimi i saj për të mirë apo për të keq ka pasur gjithmonë pasoja të jashtëzakonshme për njeriu. Liria nuk mund të ndahet nga përgjegjësia. Shëmbulltyra e djalit prangprishës është ilustrimi më i mirë i kësaj. Nëse ajo nuk do jetohet në kushtet e përgjegjësisë, jo vetëm që nuk do të jemi të lirë, po do të skllavërohemi. Me të drejtë psikiatri dhe filozofi dëgjuar Viktor Frankl shkruan: liria është vetëm aspekti negativ i tërësisë së fenomenit. Aspekti pozitiv i së cilës është përgjegjësia. Për këtë arsye, rekomandojnë Shtetet e Bashkuara që statuja e lirisë në bregun lindor të plotësohet nga statuja e përgjegjshmërisë në bregun perëndimor. Shën Vasili i Madh thotë se dogmat qëndrojnë jo për të penguar lirinë tonë të mendimit, po për të na mbrojtur ne nga mendja jonë. E njëjta gjë mund të thuhet edhe për kufizimet etiko-morale. Ata nuk janë për të penguar lirinë tonë, po për ta mbrojtur atë. Ato janë si ato muret mbrojtëse në rrugët malore, të cilat nuk janë për të kufizuar lirinë e shoferit, po për ta mbrojtur të mos bjerë në gremin. Pa këto kufizime dhe mbrojtje, mundësia e rënjes është shumë e madhe. Ndërsa filloni udhëtimin tuaj të ri, le të mbeten gjithmonë në zemrat tuaja këto fjalë të psalmistit: në dritën tënde shohim dritën. Në dritën e Perëndisë do të shihni çdo dritë, të njohurisë, të urtësisë, të dashurisë dhe të vetjetës. Lutem vazhdimisht që t'ju shoqëroj bekimi i tij e të bëheni bartës dritë dhe paqe në një botë që ka aq shumë nevojë për to. Në përfundim, dua të shpreh mirënjohjen time për prindrit tuaj, që u mbështetën gjatë gjithë viteve të studimeve, dhe nderim për mësuesit tuaj që përcollën tek ju njohuritë e tyre. Të gjithë ju që deprimoni sot, ju uroj suksese në punën dhe jetën tuaj. Faleminderit.